arestohet këngëtarja për shkak të videoklipit me skena erotike. Një këngëtare egjiptiane muzikës pop është arestuar në Egjipt, pasi videoklipi saj kishte përmbajtje të madhe erotike. Miror shkruan se gazetaria e njohur egjiptiane, e njohur si Shima, shihet në klip se si përkëdhel me gjuhë një moll apo banane, teksa mëson një klasë plot me meshkuj. Por siç duket, kënga e saj ka marrë një numër jo të vogël ankesash, pasi këngëtarja shfaqet teksa imiton një akt seksual me një banane përpara drasës së zezë.